Qive, opozita Shqiptare në kohën e fundit ka, do më thonë, rështqitje se i pëtket formës dhe mënires së punës në teren. Duhet me do mos opozita Shqiptare të balafaqohot në teren me problemet e që i kanë populata dhe të jenë sa ma konkret në shpegimin e në të jenë sa ma shumë aktiv dhe t'ja vëbojnë me dije populatës. Se nuk shkohot, nuk rrijet interesi komtar me këtë strukturë që është në pushtet. Sepse, diçka që ka ndohë dërtash për pe personave të caktur, në që ose pritët edhe madje që të korigjohën ato, është gabimi maj madh historik që ja bojnë vetë vetës populli në tërsi në këtë gjenje shumë dramatike. Tash, opozita duhet jo vetëm të merët me disa qështje ditësore, po të ketë një përcaktim të përgjithshëm dhe të qendrushëm, i përherëshëm, jo për një kohë, për një moment, se ki popull a shfridzu, u shfridzu në dimi kur ju premtu liria, ju premtu në të drejtat. Ndodhë përsi i tash në politikë, A që kanë mështjelu më e kanë mjegullu situatën, bëdhia që këtë fakt duhet të kemë parasish opozita. Sa gjithë her kanë të drejta dhe dalin se kemi bon këtë ndryshim, këtë ndryshim. Ne duhet të ndalojmë këtu që politike, proceset, rrath proceseve. Disa në gjarje, disa ndryshime, ndodhin edhe pa aktivitetin tonë, sepse koha nuk i përbalon dotë. Në qovë se në morim për shëmbullë, tash nuk mundët të këthehet një pushtet i sistemit komunist me atë diktaturën shumë trishtuse, shumë të egrë, barbare, sepse proceset që kanë dohë në gjithë globin, kanë qenë jash zakonisht të rëndësishme dhe është impunu edhe të shqiptarët ndryshimi. E në kodrë të të kini ndryshimeve, ne a me qenë shumë të gjallë dhe aktiv dhe të jop me vepru pa program. Me program dhe disa qështje që të kishmi zhidhë, por nuk zhidhën qështje para mi vunë në debatë. Po këto, cëllët që është e i kanë vundë debat. Pse tash opozita nuk e merë një temë me trajtu. U tha se dhe të nërohot 20 përshinëshi. Dhe të heken nga kushtetuta, dhe të ndryshoje. Gjëhe se ju me këtë përmëtim. Mi për mi njerë dhe me thonë, zvanoj, pa ko, dul, a u tha, nuk ka problem tha për 20 përshinëshin. Ajo do të ndryshoje dhe njerë. Pa e ka pra numër burë unë më nuk e kam ndërmen që pretendoj diçka, por ja bëj me dije. Mos bojnë gabim se e trajtojnë interesin e fëmijëve të tyre, të familjes dhe gjeneratat e ardhshme kur do të vinë. Nuk do të ndaj falin kët gabim për këtë periudhë që është shumë me preferenca të favorshme në zgjidhjen e disa problemeve brenda shqiptarëve. Kto preferenca nuk do të ketë gjenerata që dhe dhvijen pas nesh. Dhe atërësine, ne dhe të vazhdojmë dhe të mirëm e vetëm me kritika dhe me akuza, pa i levizionë, gjërët, bolim i morë me kritika në me zveti. Unë kam dëshirë që gjithë shqiptartë në këtë drejtim të akenë një, të themë një ide, një, një ide, rrëtha sa ideje duhet silën gjithë, ajo është interesi komtarë, duhet mbrohot nga qdoj individë, Ashën politik, s'ashën politik. Pa ato që janë politik, janë shumë ma përgjegjës dhe duhet të tregojnë të, të ndërgjeshëm dhe të jenë të gudzimshëm që në këtë drejtim të punojnë me një angazhim. Gjithë përfshirës duke i morë edhe ato që nga logarisim që sot nuk nga vinë. Sepse uniteti, harmonia, mërdhënjët e mira, ndër njërzore, mrenda shqiptarve, mundsojnë favorzimin dhe ngritjen e shqiptarëve si faktor mrenda re, rejonit, regionit ku jetojmë. Ne që shtu që shemi të përqarë, qovë në Shqipëri, qovë në Kosovë, qovë në Macedoni, duke i bo qefin njën i qetrit, se janë lidhë me grupe kriminele, me grupe të korruptura, ne nuk mundimi të përparojmë, se popujt të cilët nuk e denojnë korupcionin, krimin e organizuar, ato mund të një ditë për i ditve të përjetojnë edhe një diçka që është shumë me dhimbshme, që nuk e them, a gjo, parametrat tash të kushteve dhe rrethanave që kanë ndodhë edhe po zhvillohen janë shumë të disfavorshme për neve. Neve gjenerata e re po na hik. Neve me ka dhe të punojmë tarshmën, tarshmën. Kush dhe tjetë M, pa faktorin demografik ne smundemi të arrimas gjë. Kë drejtim kur kush se bisedon. Ashi Tiranë, as Prishtinë, tash nuk kanë fuqi unë e di se nuk zgjidhen, por nuk arrihet zhvillim ekonomik pa një stabilitet politik. A stabiliteti politik nuk arrihet pa struktura të mirëfylla, të cilët kanë koncept dhe ide me një ideal të përkushtuar, domethënë rreth interesit të përgjithshëm nacional.